Që ka ndodhë në këtë raste, që për kredibilitetin e institucionit në këtë rast policisë të Kosovës? Si pas fjallorit të gjuhës Shqipe, zë dhe shtaj që nga rëkohet nga organet shtetrore që të njoftoj ose së sharoj rëdhë detajeve që kanë të bëjnë me një situatë të caktuar që ofshin këto zhvillime e, politike apo në gjarjet të tjera. Ndërka që minister është taj që është antari kabinetit qeveritar ose drejtuesi e si një dikasteri apo ministrie. Kove të fundit figurativisht mund të themi se këtu dupozita në Kosovë imba një person, bëhet fjalë për Gjelal Sveçlen. Policia e Kosovës është institucion i vendit që qytetarit i besojnë më së shumëti dhe zakonisht kur ka zhvillimet të rëndësishme qof në veri apo në ndonjë pjesë tjetër të vendit, kreti kemi sytë ka faqet zhurtare për ti marë informacionet e fundit të verifikuara, të konfirmuara dhe zhurtare. Por, kove të fundit kjo ka ndryshuar, informacionet po jepë ministri. Ministri Gjelal Sveqla është bërë zëdhënës. Këto janë vetëm disa për herve kur Ministri Gjelal Sveqla ka dalë dhe i ka dhënë informacionet sidomos për zhvillimet të rëndësishme që kanë të bëjnë me veriju në vendit para se tjep të policia. Zakonisht në kretë këtë roste, mediat kanë të nduar që të marë informacionet zyrtare nga policia e Kosovës dhe mund të themi që shumë rol ja kemi dalë që të marim informacionet nga kjo institucion. Mundësia që në rastet të tila informacionet që jepen mos të jenë të sakta gjithmonë eksistanë. Kjo ndodhe dhe para pak ditësh, kjo pas një praktikë të njashme e për cilë edhe Blerim Vela, shef i stafi të presidentës Vjosa Osmani. Pak ditë para se të mbashin zgjidhjet në veri, a i reagoj në lidhje me digjen e tri veturave, si që bërit e ditur a i. Me gjithat, në kohën kur nacionale kontaktoj policinë e Kosovës, ata nuk ishin në djeni për digjen e tri veturave. Në fakt, policia a ditë nga tha që janë djegur dy vetura dhe jo tri, dhe në fakt që ishin pjesërisht të dëmtuara. Që ka në këtë raste? qka për kredibilitetin e institucionit në këtë ras policisë të Kosovës. Para pak detesh nacionale në lidhje me këtë qështje diskutoj me ishtë drejtorin e policisë të Kosovës, Zotin Rashit Qalaj. Mendoj se nëse vazhdojnë një praktike tjil, edhe më shumë kredibiliteti i institucioneve dhe mesajji të jetë i keqë. Mesajji, si do mës, ka shi i partnerve tonë strategik, ashtu si që pa atë reagimin në rastin e plagosjes e një qëtëtari serbë në veri. Ju e patë reagimin që është hera e parë që pashkimi Evropian dhe ambasada e Shëbëas, hap të aze, shprejnë shqetsimin dhe kritikojnë veprimin e institucioneve. Nuk është në regull, ju e keni parë që kjo është bërë praktik edhe e ministri të mbrenshëm, Gjelaz Feçla, edhe e qeverisë edhe presidencës, me dalje të informatave të pa konfirmuar a mirë para institucioneve kompetente të sigurisë. Mendoj se janë duke bërë një gabim të madhë, për shkak se çfarë do informacioni që nuk është i sakt ndikon shumë në kredibilitetin e institucioneve. Po ashtu jep edhe mesazh shumë të keq tek institucionet që ndërkombëtare të cilat edhe ashtu kanë filluar të kritikojnë. Në fund për informim të Zotit Sveçla dhe të gjithë të tjerëve, zëdhënësit e policisë së Kosovës janë Daut Hoxha, Baki Kelani dhe Bajram Krasniqi. Natyrisht, policia e Kosovës i ka dhe zëdhënësit për secilin drejtori rajonale.